Natyrisht që shikoj me optimizëm. Mendoj që të gjithë ata të cilët janë skeptik dhe janë kritik, kanë bariera politike për të parë negativisht çdo aspekt. Duhet kemi parasysh që nga burimet nëntoksore dhe nga pasuritë kombëtare të Shqipërisë nuk fiton qeveria, po fiton Shqipëria. Dhe sigurisht që ne duhet zhvishemi nga bindjet tona politike apo partijake, sepse kjo mund të bëhet e mundur edhe kur Partia Socialiste apo Edi Rama mund mos jenë pushtet. Pra burimet nëntoksore të Shqipërisë do të përfitohen me dekada dhe ne do të kemi qeveri të ndryshme. Kjo nuk është një sukses i një partia apo një qeveria, është një lajm shumë i mirë për shqiptarët. Tani unë dua ta ndaj në tre faza. E para nuk është një lajm i ri që në Shqipëri ka naftë. Po. Ekzistenca e burimeve të gazit apo të naftës në tokën shqiptare apo në Bregdet ka indicie që në kohën e diktaturës, që në kohën e Enver Hoxhës ka shumë shkrime apo informacione që në malin e Shpiragut ka pas burimet naftës. Çështë suksesi, që të jemi të sinqertë, është sepse shpesh herë çështja është e kostos për të ndjerë këto burime. Sepse naftë mund të ketë edhe e pikërisht aty ka qenë dhe kritika, edhe kritika kryesisht aty ka qenë zoti Spahiu. Po. Tani të vim tek çështja. Suksesi është kontraktimi i kompanive serioze që marrin përsipër me teknologjinë e tyre të lartë për të bërë pjesë e këtij investimi dhe këtij koncesioni. Ajo që çfarë është e rëndësishme, është e rëndësishme që nuk kemi të bëjmë me kompani apo firma të cilat janë të territorit të Shqipërisë apo firma të cilat mund të jenë pjesë e një afere korrupsioni apo oligarkisë shqiptare. Është e rëndësishme që në këtë kemi korporata ndërkombëtare apo kompani shumë të njohura prej afro një shekulli në këto investime dhe mendoj që sado që të jetë fitimi i marrë nga Shqipëria, është një përfitim i jashtëzakonshëm sepse me kapacitetet tona Shqipëria nuk mund të përfitonte nga këto burime. Nuk e dia jam i qartë që fatë. Do njëherë, pa mundësit për t'i shpërdzuar, sot janë absolute në Shqipërisë, vetë Shqipëria nuk ka teknologjinë dhe kapacitetet për të kërkuar, gërmuar, për punuar, për t'i nxjerrë këto burime. Dhe detyrimisht duhet i bësh në përmjet kontratave të shteteve partnere dhe futjes kompanive të perëndimit. Si që kam thënë për para dy javësh, ku shumë nga dëgjusit nuk e besuan, ju thash që Kryeministria Meloni dhe ish Kryeministri Blair diskutuan për këtë gjë. Pra dhe erdhen në një moment shumë delikat, ku në jugun e Shqipërisë zhvilloheshin protesta, u mor një vendimarje që për të kontraktuar dy shtete të rëndësishme, si që është Italia dhe Britania, për të ardhmen e burimeve nëntoksore të Shqipërisë. Tani, si do menaxhohen, si do ndahen, në çfarë fondi do ngrihen?